Pasën kesës publike të parashtruar nga organizata jo qeveritare lidhur me prerjen e drujve në qendrën sportive në Tetov. Kryetari i komunës së Tetovës, Teuta Arifi, ka theksuar se kanë dalur në teren dhe kanë bërë inspektime për të parë në të vërtetë se çka është bërë. Sipas saj, koncensioneri i ri ka marrëveshje me koncensionerin që ka në menaxhim krejt qendrën sportive. Prandaj dhe komuna vetëm ka dhënë leje për vendosjen e pajisjeve urbane. Pjesë e qendrës sportive është e dhënë me koncesion dhe normalisht ai që autoriteti që e ka në koncesion ka të drejtë të bëjë marrëveshje, domethënë me palë të tretë. Aty komuna e Tetovës ka dhënë leje për vendosje të pajisjes urbane, po normalisht nuk është marrë leje për çfarë do qoftë prekje tjetër në gjelbrimin aty. Për këtë arsye, komuna e Tetovës i ka filluar të gjitha procedurat ligjore përsa i përket, domethënë, prerjes që u është bërë, domethënë, aty dhe drujve. Dëshiroj të nënvizoj se politika tona ka qenë gjithmonë mirëmbajtje e këtij gjelbrimi dhe të përsëris edhe njëherë se për këto 3 vite ne si komunë kemi mbjellur më se 3000 druj në vendet të ndryshme të komunës, që edhe njëherë tregon dedikimin ton përsa i përket mirëmbajtjes, shtimit të hapësirave gjelbruse dhe jo keq përdorimit të tyre. Ndërkaq, në një letër të hapur, organizata joqeveritare Eko Guerilla ka kërkuar nga komuna e Tetovës që të informojë publikun me arsyet për prerjen e drujve në lokacionin qendra sportive në Tetovë, nga ana e investitorit privat. Sipas koncesionerit të ri, Sat Bus Travel, drujt që janë prerë kanë qenë të vjetër dhe të dëmtuar. Madje sipas tyre, pjesa e drujve që janë prerë në atë vend kanë qenë shumë të vjetër dhe nuk shërbejnë për gjelbrim apo diçka tjetër. Gjatë prerjes së dy prej drujve kemi gjetur dhe gjarprind dhe insekte tjera pasi që për ato drujnët nuk është kujdesur askush deri më tani. Teksuan nga koncesioneri i ri që ka një pjesë në menaxhim të qendrës sportive në Tetovë. Sipas tyre në këtë hapësirë që është duke u punuar sërish do të mbjellin drujnë të ri. Brenda 6 muajve ata planifikojnë të zgjasin punët në këtë hapësirë në qendrën sportive. Do të mbjellin edhe drujnë të ri dhe nuk do të ketë mungesë të hapësirës së gjelbërt, sqarojnë nga Sat Bus Travel. Në ndërkohë në pjesën përballë qendrës sportive komune e Tetovës ka filluar punimet për rregullimin e parkut të quajtur Parku i Gruas. Me këtë rast, sipas kryetarës Arifi, ky investim është në bashkëpunim me qendrën e rajonit planor të Pologut dhe me mjete vetanake. Sot mund të shënojmë fillimin e punimeve tek parku që ne mendojmë t'i themi parku i qytetit, i cili është pjesë e të këtij kompleksit rreth qendrës sportive. Në fakt është një investim që bëhet nga ana e qendrës së rajonit të Pologut së bashku me komunën e Tetovës. Për mjete kemi konkuruar, do me thënë, në mjetet të cilat janë në disponim nga ana e qendrës rajonale për zhvillim rajonal dhe në fakt është investim 10 milionësh, 7 milion nga të cilat ofrohen nga kjo qendër dhe pjesën tjetër, do me thënë, të kofinansimit e bën komuna e Tetovës. Parashihet të jetë, do me thënë, një hapsirë e gjelbërt, e rregulluar me rrugëza për ecje, ndërko që ndarja nga kjo pjesa rrugore do të bëhet në përmjet të mbjelljes së drujve, do të ketë ndryqimin e vetë dhe sigurimin e vetë. Ndryshe në këtë vend, pothuajse me dekada nuk ka ndryqim publik, mungon pastërtia dhe frekuentohet nga narkoman dhe disa hapësira janë shfrytzuar për prostitucion, kursa afër është edhe stacioni autobusve dhe hekurudhor, për që shumë pak frekuentohet gjatë orëve të mbrëmjes.